precedent që mund krijohet në shoqinë kosovare. Tash këtu do të jemi shumë të kujdesshëm. Në këtë rast nuk kemi të bëjmë me kishë të ndërtuar gjatë kohës së Miloševićit. Pra kemi të bëjmë me vendim lidhur me një vend lidhur me dhënien e tokës një kishë shumë të vjetër, një manastiri shumë të vjetër. Vendimi gjykatës kushtetuese nuk ka vendosur mbi substancën e materis. Pra, vendimi gjykatës kushtetuese nuk thot kjo tok i përket këti ose ati. Por vendimi thot që nuk është respektuar kjo procedur dhe është respektuar kjo procedur, redhëmisht duhet të redhëmisht blen një vendim i gjykatës më të ullët. Pra, vendimi është thjesht procedural i gjykatës kushtetuese. Megjithatë është vendim. Dhe është final. Tash, çështja është kjo. Kosova dhe Kisha Ortodokse Serbe, në këtë rast Manastiri i Deçanit, duhet vendosin një dialog me të cilin Kosova zotohet se do të krijoj kushte që ai Manastir i Deçanit të ketë një një evoluim ekonomik, liri, zonë të mbrojtjes, por që Manastiri i Deçanit po ashtu në dialog me qeverinë e Kosovës të mos e vej vetën në pozit, që të shifet si institucion i cili ka marrë ose ka marrë një dhuratë nga pushteti Miloševićit, sepse kjo e ve edhe manastirin në pozitë keqe, në dritë keqe. Pra, duhet vendosni dialog i cili arrin një marrëveshje mes qeverisë së Kosovës dhe Manastirit Deçanit apo Kishës Ortodokse Serbe, dhe i cili siguron dhe mendon për një projekt shumë afatgjatë të zhvillimit të ati koncepti ekologjik, religioz, turistik e tjera, se ka përmbajtje shumë të madhe, se kulturor, ka përmbajtje shumë të madhe, edhe shumë të rëndësishme për tërë komunitetin, jo vetëm për komunitetin ortodoks sërb, po për Kosovën përgjithësi, sepse është pjesë e trashëgimisë kulturore edhe të Kosovës, si që është e popullit sërb, është pjesë e trashëgimisë kulturore botërore, fundi-fundit, edhe ne kemi një obligim të veçantë për ta trajtu, jo në këtë formë dhe jo në formë të reduktuar, do të thosha, e cila thot është një vendimi gjykatës edhe zbatoni edhe kryeni, sepse kjo nuk do të leni një, do më thonë, nuk kryon një relacion pozitiv për ardhëmëri. Zotë Suroj, a e shihni